Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Pini sa më shumë nga kjo përzirje gjatë verës dhe nuk do t'i beson një rezultateve që do ju stilë. Gjenge fili është një bime cila përdore gjersisht në gatimet të ndryshme, por kjo rënjë është përbërsi kryesor i disa trajtimeve naturale përdorimet e gjengjefilit janë të shumëta, nga kurat për e thatë, kur kemi dhimbje stomaku e të tjerë. Njën nga mënyrat më të përhapura të kurave të gjengjefilit, është pikërisht qaj që bëhet me këtë rënjë. Kur thua qaj, nuk mundesh kur se si ta lidhësh me verën, por po ju japim disa arsye përse duhet ta pinja të edhe ta një gjatë verës ju Jundimon tretjen Gjenge fili arrin të përshpejtoj metabolizmin dhe tretjen e ushqimit si dhe mund të trajtoj shqetësime të cilat vin nga problemet me tretjen si që janë fryuria e barkut dhe stomakut. Nëzisin oreksin Duhet ta keni vënëre se gjatë sti në sëverës oreksit duket si kurikën dhe nëse keni pasur probleme me këtë gjë Qaj i gjengjefilit ju vjen në ndim. Largon stresin. Shia efort e forte gjengjefilit arrin të luftoj stresin e akumuluar gjatë ditës, kështu që ju do të jeni më të qetë në darkë dhe gjumin do të bëni të qetë. Ndihmon me kilogramët e tepërt. Nëse keni përsynim që të unë disa kilogram parës se të shkoni me pushime, qaj i gjengjefilit është pikërisht a i që ju duhet. Nëse dëshironi rezultate të shpejta, pini nga një gotë me qaj gjengefili para gjdo vakti dhe do të përshpejtoni djegjene e ndyrnave. Mbron lëkurën daj infekcioneve. Gjengefili ka veti anti-inflammatore dhe antibakteriale, prandaj është perfekt për të patur një lëkur të shëndechme. A i rruan lëkurën daj infekcioneve dhe ju jep shkëlqim perfekt për verën. Gjithashtu ka edhe mënyra të tjera për të shtuar gjengjefilin në dietën tuaj. Mjafton që ta përfshini si erës në gatimet tuaja të preferuara dhe ai do të vazhdoj të bëj efektin e ti në organismin tuaj. Përveç shies, ushqime tuaja do të jenë edhe më të shëndechme. Ekspert të thonë se repkat në dimër dhe gjengjefilin në verë mbajnë mjekun largë, Gjingjeri ose gjengjefili konsiderohet si një prej bimeve më të shishme dhe më të shëndechme të planetit. Vlerat e ti shkojnë për te një stinet të vetme. Gjengjefili është një antioksidant i fuqishëm që pastron trupin nga helmet, shpegojnë ekspertët, a i bën një pun të mrekulueshme në kurimin e shqetësimeve në stomak, kundër inflamacionit, stimulon qarkullimin e gjakut, holon gjakun, lehtëson dhimbet e moskujve dhe lufton infekcionet e brëndshme. Këto vlera nuk janë legjenda urbane, ta shmë janë të miratuara a Një studimi publikuar në qëndrën e bioteknologjisë i e pëfund spekulimeve. Ky studim shpjegon përfitimet e gjengje filit, për problemet e sistemi tretës, për problemet e stëmaku gjatë të dhe jo vetëm kaqë kërkimet për të mirat që vin nga konsumimi i gjengjefilit vazhdojnë. Disa për tyre sugjerojnë që këtë produkt pikant përdoret edhe në luftën kundër disa lojeve të qelizave të dëmshme që kërcënojnë organismin. Vlerat antitumorale të gjengjefilit janë të dokumentuara, ato theksohen shumë në një studim të publikuar e njëta substancë gjengjerolë E bën gjengefilin pikant dhe lufton problemet serioze të sistemit tretës dhe zorëve. Për mëtej për gjengefilit i atribojt vlera dhe në trajtimin e artritit, fuqizimit të sistemit imunitar dhe në trajtimin e virozave të stines. Qaj gjengefilit përmbani vele të larta të vitaminës C, magnezit dhe mineraleve të tjera. Një kup qaj. Para u dhëtimit, ndalon të përzdirat nëse ju zë makina apo deti. Për mjërson e stomakut në tretje, kuron problemet të ndryshme në sistemin e frimë marjes, duke njësër nga ftohja, dirit e ka lërgjit e ndryshme. Për mjërson qërkullimin e gjaku dhe që të son muskuit. Për shkak të nivellit të lartë të antioksidantëve forcon sistemin imunitar dhe ndimon në qlirimin e stresit, dhe që e sistemit nërvor. Për të përgatitur qaj në gjengje duhet të zdini në 250 ml uj, 2 cm gjengje të prerë në feta, ose i grirë. A ka dhurat më të madhe që mund t'i bëshë organismit, se sa të zdjo në mëngjes dhe pares të të njësë është për në pun, fakultet, apo ndë një event tjetër, ta njësë është ditën duke konsumuar, një filgjan, qaj, gjengjefili, me vlerat të larta ushqyese. Stomaku juaj do të jetë shumë mirë njohës, me gjithë shumë nuk kanë besim të kmekimet alternative, do shta duhet a kthejnë do njëherë kokën nga të mirat që na ofronë natyra. Në ditët e sot me kjo është bërë e mundur duke i tharë pjesë të veçantë të bimës, duke i përpunuar, diri sa një pluhur komplet homogenë, i cili gjendë përdorim në formën e qajrave të ndryshëm, si është qaj i gjengefilit. Një mjekim tradicional nga gjengefili, i quajtur gjengefili, gjamaikan apo Jake, ishte klasifikuar si stimulant dhe shpesher përdori për qëregullimet e tretjes, ulqërat gastrite, kapslëkun dhe dhimbjet e kokës. Aciditeti gastrikë Gjestia i rritimi dhe djekës së stomakut që vjen si pasoj e sekretimit të tepërt në acid, në ezofag, djegje dhe pitskim në zonën rreth zemrës në mes të kraharorit, e njëta ndjestim mund të kryohet edhe në fyt, gazra dhe qregullimet të tretjes. Rritja aciditetit të stomakut mund të kryoj gaz, i cili jep ndjestin e fryrjes së barkut, krampeve dhe dhimbjeve të ti, Një qaj përgatitur me bimën e gjengefilit do të ishte zgjidhja. Kjo bime një orë që në lashtë të sti për vetit kuru eshte të saj, gjenë përdorim të math edhe sot për rënjën nga pesha. Sot një numëri math njërës ish përdorin djetë me qaj e shilë dhe gjengefil për humbje peshe. A organike të cila gjenden në rënjën e gjengefilit stimulojnë enzimat e tretjes duke provokuar një rritë të hargjimit të kalorive. Kjo bën që metabolizmi të dikë më shumë kalori duke bërë të njëtin aktivitet si përherë. Kjo bim gjithashtu përmban edhe vajra esencial të cilët i apin ja asaj aftësit do bësuesë. Madje dhe anvisa e guzhinës e përdorin sot për të aromatizuar peshkun zarzavatet, ëmbëlsirat dhe pijet. Me gjëngje filin kalori, humbet kolesterolin e tepërt dhe arrin peshën e duhur në mënyrë të shëndechme. Lehtëson dhimbet e kokos, migrenën dhe njët për efektet e mëdha antioksiduese. Parandalon të vjellat. Studime të regojnë se qaj gjengje filit është efikas për ata që i zëma kina si dhe për të vjellat që shkakton shtatë zania. Kombinimet Mjalt me gjengefil vret më shumë bakteres dhe antibiotikët e fuqishëm. Qaj me gjengefile dhe limon lehtëson tonë në dimbjet e migrenës. Qaj i eshil me gjengefil shquhet për vlerat të jarëzakon terapeutike, rigenerimin e lëkurës, anti-inflamator, parandalon dhe lufton kancerin e lëkurës, hollon gjakun, stimulon ovulimin, lufton ulqërat e stomakut, parandalon gripin e të tjerë. Këshillohet të pjet një filgjan qaj gjenge fili 30 minuta para mëngjesit dhe një filgjan 30 minuta. Pas darke, nivelli ndyrnave në gjak është i lartë ose pesha trupore më e madhe, rekomandohet të herë në ditë. Nëse doni të dëgjoni video tona, që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu, të bë një like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, Faleminderit që e pat video ton, shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj, Faleminderit.